Deviza jonë është që me pak njerëz bëjmë më shumë punë, me që se kontributi ynë do të ishte në drejtim të asaj që kemi shumë më pak njerëz në lëvizje, ai numër i vogël i njerëzve do të thonë të ketë efekte humanitare shumë më të mëdha në shoqëri.